Ditës së sotme, ndër çështjet që pritet të miratohet, është edhe një marrëveshje me Britaninë e Madhe për çështjen e emigracionit, por çfarë do të ndodhë sot në seancë, çfarë është kjo marrëveshje, për këto do të lidhemi tani me gazetaren tonë Eksela Sheu. Eksela, mirëmëngjes. Cili është trendi ditës së seancës? Mirëmëngjes, Esmeralda. Në seancën e sotme plenare do të diskutohen tre projekte marrëveshje dhe dy projekte vendime. Së pari është një projekt ligj që bëhet fjalë për ratifikimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe për bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe luftës kundër terrorizmit. Ky projekt ligj ka si synim dhe detyrimin reciprok mes të dyja palëve, pra Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe, për shkëmbimin e informacionit me synim për të parandaluar dhe për të zbuluar të gjitha format e krimeve, përfshirë veçanërisht veprat penale. Një tjetër marrëveshje, e cila pritet të kaloj sot në parlament, fillimisht të diskutohet dhe më pas të votohet nga deputetët, është edhe marrëveshja që përmende pak më lart, Esmeralda, që ka të bëjë me një vendim dhe mes Republikës së Shqipërisë, Këshillit Ministrave dhe Britanisë së Madhe sa i takon migracionit. Është një projekt marrëveshje që është kërkuar nga ana e palës britanike, pra është propozuar nga Britania e Madhe dhe ka si synim që të përçojë informacion mes dy vendeve duke përfshirë të dhënat personale të pjesëmarrësve për çdo çështje që lidhet me migracionin për të ndihmuar edhe më tepër në ruajtjen e kontrollit më efikas për emigracionin mes dy vendeve. Ndërsa një tjetër marrëveshje është me karakter ekonomik të radh mes Shqipërisë dhe Komisionit Evropian, ka të bëjë me zbatimin e asistencës financiare të Bashkimit Evropian në kuadër të instrumentit për asistencën e paraantarësimit ose e njohur ndryshe si IPA 3. Gjatë vitit të ardhshëm Shqipëria synon që përmes këtij instrumenti të përthith rreth 230 milion euro për financime. Kryesisht to financime pritet që të përfshin disa fusha, ndër të cilat mund të përmendim ato ekonomike, fushën e punësimit, energjin, por po ashtu edhe fushën e rinis. Pjesë e seancës së sotme janë edhe dy projekt vendime që kanë të bëjnë me antarët e Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Publik Shqiptar. Këto janë pikat në rendin e ditës, Esmeralda. Megjithatë, siç në çdo seancë tjetër, pritet që të ketë diskutime edhe rreth çështjeve jashtë rendit të ditës, kryesisht çështjeve të aktualitetit që së fundmi kanë zënë një pjesë të konsiderueshme si sulmet kibernetike. Ndërkohë, pak minuta më herët, në ambientet e parlamentit, kam mbritur ambasadori britanik në Tiran, Alastair King-Smith, dhe nga jo që kemi mësuar është se prania ti është për faktin se Kuvendi i Shqipërisë do të mbajë një minutë heshtje për ndarjen nga jeta në datën 8 shtator të mbretëreshës Elisabeth. Pra nuk ka lidhje me marrëveshjen. Po, mirë, ka edhe një marrëveshje sa i përket qeverisë me Emiratet e Bashkuara Arabe, bashkëpunim në fushën e sigurisë dhe luftës kundër terrorizmit. Ka ndonjë detaj për çfarë bëhet fjalë? Po, si pas edhe projekt marveshjes, e cila është depozituar në kuvend dhe është diskutuar në komisionet parlamentare, përmban detyrimin reciprok të dyja palve të Shqipërisë dhe të qeverisë dhe Emirateve të Bashkuara për të bashkëpunuar në fushën e informacionit me synimin për të parandaluar veçanërisht veprat penale dhe krimet. Janë këto detajet që janë përcjell në relacionin shoqërues të kësaj marveshje. Mirë, faleminderit Eksela, duket se ka nisur dhe seanca plenare. Shkojmë të shohim cili është mesazhi hapës i kryetares së kuvendit, të lindi tani.